ثم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى سنته إلى يوم الدين. الله جل شانه shumë falenderoj prej tij falje dhe ndihmë kërkoj. E lutim Allahu Gjelle Shanu që të na udhëzojë në rrugën e tij dhe mos na ndaj prej rahmetit të tij për asnjë moment. E lutim Allahu Gjelle Shanu gjithashtu që ai t'i çojë salat dhe selam për shëndetjet tona më të sinqerta, paqen dhe bekimin e tij pejgamberit fundit, dashurit ton, Muhammed alayhis salam, për të cilët shpresojmë dërmjetësim, a ditë kur nuk ka dobi as malli as evladi, pos atij i cili e takon Allahu Gjelle Shanuhu me zemër të bindur dhe me besim të plot. Allahu na mësoft. Amin. Nderuar dhe besimtar, inshallah do të jemi përsëri tek surja e dytë, por do kalojmë disa faqe më tej, do me thanë tek ajeti numër 261. Përderisa jam duke fol, ju lutem, merrni kontrolloni. Shikoni ky hoxha po i përkthen mirë, ajo, ashtu fol si duhet, ajo, si o puna. Elhamdulillah, fjala e Allahut është, përkthimet janë, mendimet e dietarëve janë. Ta shkojmë se çka po flasim. Kemi folë për gjatë muajit Ramazanit për vlerën e namazit. Ju kujtohet se si duhet të jetë një lidhje mes krijesës edhe krijuesit. Kemi folë gjithashtu edhe për zeqatin në atë kuptim se si Allahu e bjen në Kur'an, kush janë besimtarët e vërtet, ata që japin ndaj nga ajo që Allahu ju ka dhënë. Ata që ndajnë pak, japin pak nga ajo që krejt Zoti ju ata dhënë. Këtë që ka ta ka dhënë është për Allahut. E ti me dhanë një pjesë prej saj, Allahu ta ka obliguar. Allahu Gjelle Shanuhu flet për shpërblimin e dhanjes në rrugën e Zotit, për gjymertët, për dordhanësit, për bujarët. Si është puna e tyre? Jemi këto ditë të fundit dhe është shumë sevap, është shpërblimi madh me mujt një mbledh të na ibadetet këtë muaj e Ramazanit. Pse? Për arsye se paguhen shtrejt, paguhen me pagesë të fortë. Çdo njeri ka qef pak të shpenzon, shumë të fiton. Ashtu më vajo. Ramazani është i tillë. Prandaj në Ramazan është shumë sevap njeriu me nxjerrë zeqatin. Në Ramazan. Edhe me dhënat e nga se shpërblimi, sidomos dhe ditë e fundit Ramazanit. Për arsye se shpërblimet janë shumë të mëdha. Kënaqësia e Allahu Gjelle Shanuhu ndaj robëve të tij është shumë e madhe. Allahu shumë gëzohet, kënaqet me robët e tij kur ata janë bujar në Ramazanit. Tregon Aisha radhiyallahu anha për pejgamberin tonë alayhis salam. Thot, pejgamberi ytët alayhis salam ishte thot njeri bujar, ishte njeri gjymert. Thot, gjymertlëku, bujaria e tij ishte si thot ajo era e mirë e cila pas vehtes e bjen shiun e bereqetshëm. Një flat i lezetshëm, i mirë. Ajo erë e cila e bart polenin
edhe rritën bimit. E thot, por aji, wa kana ajwadu ma yakun wa huwa fi Ramadan. Por thot, bujarin që e kishte në Ramazan nuk krahasoj. Në Ramazan ishte shumë ma bujar. Shumë ma bujar ishte në Ramazan. Shumë ma gjymert ishte në mujnë Ramazan. Prandaj, të shpenzojmë pra këto dit e mujtë beku që të bëjmë punë të mira sa ma shumë këtë mujtë madhëbumshëm. Mujtë Ramazanit, Allahu gjdo kujtë i jamë në soft. Thotë Allahu Gjellëshanu një përshkrim i kujtë i bujaris Zotit, i bujaris vetë. Thotë Allahu Gjellëshanu, Bismillahirrahmanirrahim, مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Shembulli i atyre njerëzve, besimtarëve, të cilët japin, apo hargjojnë, apo shpenzojnë rrugt të Allahut. Si është me shpenzu në rrugt të Allahut? Me shpenzu si Allahu kërkon prej nesh me shpenzu. E shpjegon, inshallah në të tjera, Allahu me mundësën. Këto ditë të fundit Ramazanit me folë për bujarin. Dhe do të tregojmë pse i kemi zgjedhur bashkë këto ajete tani këto ditë të fundit. Thot shembulli atyre që shpenzojnë, që japin në rrugt të Allahut, është si shembulli i një fare grudi. Thot mbillet, e prej saj mbin, prej qasaj fare mbin, 7 kalin. 7, jo 7. أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة. Në çdo kalin, thot ka 100 kokra. Gjithsejt bajnë Subhanallah, njeriu e sheh me sytë e vetë. A nuk kemi në ata? E kemi mbjell me dorën tonë. Një kokër, ne i kanë dhjerë 700 kokra. Allahu Akbar. Kështu dhëtë Allahu Gjellëshanu besimtari, që ka jep në dynjan, e jep një kokër. Në ahiret, kemi patë kanë mbi 700 kokra. A ka mshirë më të madhe? A ka bujarim më të madhe? A mund të këtë përjo? Ne e shohim, Allahu na e ka tregu, na e ka shpjegu, na me e përjetu dynjat e shohim, subhanallah. Si një kokër i bën 700 kokër. E pas të e thot, Wallahu yudaifu limen yasha. E Allahu ja shumë fishan. Kujtë të dënë. Me një fjallë, ka njëherë dajnë 8 kalin, edhe 9, edhe 10, edhe 11, edhe 12, Allahu së dënë. Wallahu wasi'un, Allahu është i gjerë. Allahu është i gjanë. Këtu me ka një gjanë shumë punë e madhe. Shumë keqë ko këtu i ngushtë. Kër je këtu i ngushtë, së lepë, dhëjmet. Je kopratës në mëhënarmit. Ma kër je këtu i gjanë, së dhëjmet heqë. Po si garë dhe jenë përseri. Ka Allahu është ajnë tili ma ka që ma qanë përseri. E nuk dhëjmet heqë. Për kundra zi, besimtari vërtet, besimtari sinqert, më shumë gëzohet kur jetë të sa kur merë. E dini pse? Pse kur e merë,
nuk e din ajo pasuri a do të sjell dobi apo dëm. Por kur e jep je i sigurt se ajo pasuri vetëm dobi ka të sjell, nëse e ke dhënë në rrugë të Zotit. E kupton? Edhe nëse e keq përdor ai që ti ja ke dhënë, ti je ka ana e sigurt. You are on a safe side. Pse? Pse se ke dhënë për ta, por e ke dhënë ta fitosh kënaqësinë e Allahut xhallahu xhallahu. Dhe do ta fitosh padyshim. Prandaj besimtari me gëzon më shumë ajo që e jep se sa ajo që e merr. Allahu xhallahu xhallahu na mëson gjithve që të bëhet e dashur ajo që e japim më shumë se sa ajo që e marrim. Praise be to Allah, the Lord of all that exists. May the peace and the blessings of Allah be upon our Prophet Muhammad alayhi salam, upon his family, upon his companions, upon all of those, including us, who follows him with the righteousness until the day of judgment. May Allah subhanahu wa ta'ala give to us the opportunity to follow the footsteps of Prophet Muhammad alayhi salam, the footsteps of him, and inshallah to be granted his interference, his shafa'ah, his intermediation in the day of judgment. Dear brothers and sisters in Islam, we're going to be in this second surah, the longest surah of the Quran, still there, but not in the same ayats. We're going to jump a little bit ahead. We were at the third page of Surah Al-Baqarah. Now we're going to the ayah number 261. 261 from the same surah. I encourage you, when you go home, inshallah, open the Quran and read those ayats. And at least it is good for you to do some observations, to see if the Imam translates, comments the stuff the right way or not. It is your right, and at the same time your duty. So Allah subhanahu wa ta'ala starts these ayats. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله. The example of those who spends their wealth in the way of Allah. In the way of Allah, not for the sake of Allah. No. Allah wants us to spend our wealth in His way. In His way. And what is His way? He's going to explain to us in the upcoming ayats. Because I have met people that they claimed that they have spent their wealth for the sake of Allah. And yet I don't blame them. Maybe they have spent their wealth for the sake of Allah. But I saw it myself with my eyes that they did not spend it in the way of Allah. Spending it for the sake of Allah is something else. Spending it in the way of Allah is something else. So be aware. Try your best to spend your wealth in the way of Allah. The way Allah asks us, orders us to spend it. That's why we need to go back to this book all the time and see this manual, what it says. It tells us everything, wallahi. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل. The example of those who spends their wealth
in the way of Allah is like the one of a grain which out of it you see comes what? 700 grains. Out of what? Out of 7 years. Allah subhanahu wa ta'ala brings out of one grain 7 years. Each year will have 100 grains. So that's the reward of the farmer when he plants a seed of a grain. Allah Akbar. And he witnesses it, he sees it, and we see it and we believe it. We believe that one grain brings 700 grains, right? So that's the way Allah subhanahu wa ta'ala will reward a good deed that we do it in the way of Allah. And then he says, Wallahu yudha'ifu liman yasha. And Allah will multiply it to whom He wishes, to whom He likes. And sometimes one grain will not bring 7 years, it will bring 8, 9, 10, 11, 12. Allah Akbar. It's all in Allah's hands. All in Allah's decree. Whatever He wants, He does. So for us is to know that how do we spend our wealth? Are we spending it in the way of Allah or not? There is no doubt we have to seek Allah's pleasure at all times. But more than that, we have to be very careful and to have enough knowledge to spend it in the way of Allah. And then he says, Wallahu wasi'un alim. Allah is the most generous one. Allah is, the ayah says, wasi', wide enough. It's not tight. It's wide. Wasi', that's what it means. But I mean, in English, you have to say very generous, extremely generous. And alim, and Allah knows your intentions. He is alim. You cannot play with Allah. You cannot joke with Him to say, oh Allah, I did this for you. I did this in your way. No, Allah knows. That's why we have always to try to have a pure intention, a pure niyyah in whatever we do. May Allah subhanahu wa ta'ala accepts all our good deeds that we do in this blessed month of Ramadan. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين